Të dashur shikues, ky është emisioni Këndi i diskutimit. Tashmë bashkëdhetarët tanë kanë filluar që të kthehen në vende të ndryshme të Evropës, aty ku jetojnë dhe veprojnë, pasi i kanë përfunduar pushime në vendlindje. Por çka realisht na la diaspora? Sa ndikoi ardhja e tyre në ekonominë kosovare? Do ta kuptojmë sot nëpërmjet bisedës që do të zhvillojmë me ekonomistin Mustafë Kadriaj. Mirë se vini. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Tashmë bashkëdhetarët kanë filluar të kthehen. Si kaluat ju këtë sezon, këtë verë me ta? Do ta fillojmë atë klishen që është bën popull, mirë se keni ardhur, sa keni me ne dhe kur do të shkoni, është bërë kjo pjesë Pyetja e famshme. Po. Së pari gjithsesi ju urojmë aty në pushime të këndshme nëse kanë shku, po ashtu ata ende që qëndrojnë. Mendoj që Diaspora gjithsesi po jep një freski, do të thotë nga ona një atmosfere si në familje, po ashtu edhe nga ona ekonomike, po ka do të thotë një ndryshim drastik nga ona pozitive, ku do të thotë gjitha bizneset tregtare, si qendrat tregtare, po ashtu edhe pjesa tekstile, do të thotë e presin këtë sezon do të diasporës, që do të thotë gjithë vitin e llogaritin në këtë kohë, që në një farë mënyrë edhe e plotësojnë edhe ato premtimet ekonomike, ato tregtarë dhe ato biznese, si rezultat i diasporës, që lënë do të holla vazhdimisht, do të thotë gjatë vitit, por edhe në këtë kohë mendoj që po sidomos stina verës do të është diçka që reflekton jashtëzakonisht shumë, por që tani tuti gjatë emisionit do të elaborojmë shumë. Do të përmendim shumë çështje. Po. Gjatë qëndrimit me ta, si keni kaluar, si a keni vrejtur dëshirë që të vinë nga ata që të vinë sërish në vendin e tyre pra në vendlindje? Edhe pse gjithnjë ka qenë një frikë që do thotë diaspora tash ka ndryshuar konceptin e të menduarit dhe të jetuarit atje, por sidoqoftë edhe gjenerata e tretë thotë ka një vullnet që do thotë në këto pushime sa do pak që mund t'i sigurojnë thotë nga puna atje ose nga shkollimi i trive atje, gjithë secili tenton të vjenë dhe ta kalon pushimin në këto vende dhe është për të habitur nga ona pozitive, po flas që do thotë ende të rritë ka një vullnet që të kthehen dhe të kalojnë pushime këtu, ka një dashuri, ende një altruizëm. Ka pasur raste edhe që kanë shprehur pak kënaqësi për trajtimin e tyre. Gjithë pjesa dhe rastet e izoluara dhe ka me pas në çdo si me thonë, çdo vend dhe çdo lami të jetës, por po mendoj që si tërësi, mendoj që diaspora ka ende një vullnet edhe për të kaluar pushimet, edhe për të kthyer, po ashtu edhe për të lënë atë investime ose për të investuar në të patundshme, të pasuritë patundshme, ose do thotë pjesë të banime, të shtëpi, toka apo të ngjashme. Dhe në këto shërbime dhe shërbime të tjera janë ndier disa herë edhe të diskriminuar për çmime më të shtrejta e kështu me radhë, madje ka pasur raste kur e kemi dëgjuar që kanë thënë se nuk do të vinë më në Kosovë për shkak të këtyre diskriminimeve kështu. Në momentet caktuara gjithmonë është ajo mlefi, thotë edhe ne nuk jam kënaqur që jetojmë këto në momentet caktuara, po sidoqoftë është një fuqi e cila do të i lidhet për vendin dhe nuk ka të ndalë. Gjithsesi mendoj që ende thotë diaspora ka vendinja vërtet fare. Më të vërtet po. Mirë, nderuar, na thoni ju cili është vlerësimi apo edhe mendimi juaj për pritjen e tyre që u bëhet fillimisht nga niveli institucional? Ndoshta më shumë po bëhet do thotë një zhurmë nga ana institucionale se sa diçka konkrete, po sidoqoftë thotë ka filluar një reflektim nga ana e institucionit thotë me ato banera, me ato thotë mikpritja dhe mirëseardhja e diasporës dhe me disa festivale të ngjashme. Këto ndoshta edhe në mungesë të buxhetit thotë nuk po ka edhe hapësirë, mundësi thotë financiare edhe vetë shteti i Kosovës ashtu që të ndonë diçka, edhe pse jam do thotë që ti kushtohet një vëmendje dhe më e madhe thotë diasporës në këtë drejtim, sepse është meritore për gjitha proceset në Kosovë, si do thotë para viteve të 10-ta, po ashtu vitit të 90-ta, mbajtja e arsimit gjallë, po ashtu edhe për kraj edhe luftës nga ana financiare, po ashtu edhe rindërtimi i Kosovës mbas luftës është mënyrë ekskluzive mendoj diasporës që këtë drejtim do të kishte vlerësuar që çdo qytet i Kosovës e ka për obligim ta emëron spaku një shesh kudo në qytet si sheshi i diasporës, sepse edhe është diçka
që edhe më shumë i lidhë diasporën, po ashtu edhe ne kemi obligim ndaj tyre. Po, dhe diaspora konsiderohet edhe si një prej burimeve financiare shumë të rëndësishme për vendin tonë, mendoni kështu? Gjithsesi tani më që do thotë po him edhe më në emision do thotë nga ana pjesës ekonomike, mendoj që Kosova deri do thotë një kohë që është ka pasur krenarinë ekonomike duke llogaritur do thotë në pasuritë nëntoksore. Mendoj që tani tutje nëse kanë mbetur do thotë një med do thotë pasuritë nëntoksore tani tutje një diçka reale, një përparësi krahasuese edhe ndaj vendeve të rajonit për nivel botëror, mendoj që tani tutje shteti i Kosovës do ta ketë shumë vigjilant, që t'i ketë kujdes do thotë nga diaspora, sepse është një promotor do të i të hyra cash në Kosovë që vetëm do të kem njerëz ose strategji se si ti lansojmë do thotë në të bërit biznes dhe në zhvillim ekonomik do thotë në investime të hyra direkte, mendoj që do të ishte një promotor i zhvillimit ekonomik, sepse ka edhe shumë njerëz atje që kanë biznese që vazhdimisht interesohen, por gjithnjë do të për shkak të një ambienti ende jo të sigurt të bërit biznes tu, duke filluar nga ana ligjore. Infrastruktura mendoj që edhe ka ende pjesa e energjisë, por mendoj që infrastruktura rrugore në Kosovë është përmirësuar dukshëm, nga kjo pjesë, mendoj që Kosova nuk ka shumë keq, por nga ana e infrastrukturës të energjisë elektrike, po ashtu edhe ana ligjore dhe siguria në përgjithësi, ka vend për të përmirësuar që të krijohet duke u larguar gjithmonë aja brenga që do thotë metoja do thotë që mirët nga njerëzit zyrtar të largohet një herë për gjithmonë që do thotë investitorët e huaj. Asnjë investim më i mirë nuk mund të vjen në Kosovë se sa nga diaspora, sepse ato përveç që tentojnë të kenë një biznes që ju krijon të hyra, ato kanë gjithsesi edhe anën altruiste, ndërsa një X biznes do të është me një nacionalitet tjetër, ai së pari shef vetëm anën financiare, më së paku i intereson pjesa se sa do të janë të hyra në vendin tonë. Po, dhe sa parafërsisht sjell diaspora në vendin tonë gjatë një viti kalendarik? Në bazë të gjithsesi do thotë që nga mbas lufte, duke mos u marrë në pjesën e paralufte, që nga mbas lufte do të kemi një trend të rritjes të remitancës nga ana diasporës, që dhe vitin e kaluar do të ofrohet afër 1 miliard euro nga ana zyrtare, po flas që kalon përmes llogarive financiare të bankave apo të institucioneve që janë të postave të shpejta. Përmes aty do të ka afërsisht afër 1 miliard euro, duke mos e llogaritur që një pjesë e madhe do të kaloj i bardhë në mënyrë fizike, do thotë mërgjimtarët tanë që sjellen në Kosovë me mënyra të ndryshme, duke bler diçka apo duke i punuar cash, do thotë që të financojnë këto. Mendoj që kjo po si do thotë dikon sa është vetë buxheti i Republikës së Kosovës, do thotë diaspora po është e gatshme të investojnë këto, do thotë vetëm ne duhet të dimë si ti kthejmë do thotë këto holla, kjo fuqi financiare ti kthejmë do thotë në investime që të jenë një promotor i zhvillimit ekonomik, do thotë që ka reflektim do thotë në mirëqenien, në punësim, do thotë edhe një vend atraktiv nga ana nivel rajonal, po nivel edhe më gjë. Po, dhe pra shifrat janë duke u rritur çdo vit që vijnë pra nga diaspora. Po, vetëm do të bëjmë një dallim që koncepti i shpenzimeve dhe atyre, tash kanë filluar të familjet të jenë në familje më të ngushtë, do të vetëm prind, do të bashkëshortë dhe fëmijë, që ato investime lënë më shumë në pjesën që kalon pushimet, po ashtu në momentet caktuara që kanë diçka ahengje të ndryshme, edhe ato përmes shpenzimeve tyre ndikojnë që të krijohet një fuqi ekonomike nga aspekti i qarkullimit tregtar, si në ushqim, tekstile, ngjashme, por që ajo fare kjo ndihmon realisht vendin tonë. Po gjithsesi edhe në fakt edhe kjo është edhe kështu duhet, sepse është edhe parimi ekonomik që do të na mësojnë se ta zojmë peshkën, jo vetëm na i sjellën të servuar, sepse kjo na bën në një mënyrë dembel edhe nuk jemi atraktive për ekonominë e tregut si shoqëri që ndoshta në momente të caktuara, në raste të caktuara edhe na bën pak dembel ne si qytetar që jemi rezident këtu, që si rezultat ndoshta edhe është
mos shkoj në ekstrem, mendoj që edhe kjo keq qeverisje, po noton si rezultat i të hyrëve që pikim nga diaspora që nuk po vrejet shumë dhe ajo varfëria dhe kushtet jo të mira në Kosovë, sepse mos të kesh të hyrë nga diaspora, ose ajo shifra afër 1 miliard euro, mendoj që në Kosovë do të kesh të pagnatësi dhe mendoj që edhe do të ishte ngritë dhe zëri qytetarë në këtë drejtim, që tani tutje, nëse më lejohet, edhe qeveria ardhshme, përveç që proceso politike që Kosova i ka jetike me i kry s'pako qeveria ardhshme se shkaj shumë gjatë, mendoj që nga ona ekonomike strategjive do të jetë gjithsesi do të pjesa se si do të kemi kujdes ndaj diasporës dhe si të menaxhojmë me diasporën si nga ona si popullat që është e Kosovës, do të thotë shtetet e Kosovës, por që jeton dhe vepron në mërgim, po ashtu edhe fuqia atyne ekonomike do të si ne duhet t'ju ofrojmë atyne ambient të ngrët që ato të jenë të gatshëm të investojnë në Kosovë. Po, pra ndihmat e tyre mund të ndikojnë edhe negativisht në një farë mënyrë tek ne, pasi që mund të pasivizohemi dhe pastaj të llogarisim në diasporë. Nuk punojmë sepse na sjell diaspora. Gjithsesi mos ta përsëris ato që thash më herët, ne do tash si shoqëri të mendojmë thotë me konceptin e ekonomisë së tregut. Ne vetëm do të kemi mundësi që të na jepet mundësia që të punojmë, do thotë edhe si fuqi punëtore, por edhe si biznes, por që më së paku do të jemi do thotë asi dëmbele që vetëm të presim sepse kjo nuk e tregon edhe performancën e mirë do thotë si qytetar do thotë në nivel regional apo mazhër sepse ajo shpirti do thotë i biznesit do të është në çdo qytetar dhe në çdo popull. Vetëm këtu ka ndikim edhe shteti i cili thotë me workshopet e tyne, me punën e tyne thotë përmes Ministrisë të caktuar siç është Ministria e Inovacionit apo Ministria e Diasporës në këtë drejtim, thotë që ta ngjall atë shpirtin thotë që është i fjetur i secilit njeri që është i gatshëm të bërit biznes, që në këtë drejtim të ndikon që të bëjmë një vend që ka mundësi ekonomike që ne të jetojmë mirë në këtë drejtim, sepse Kosova ka shumë mundësi do të thotë si natyrore, pasuri natyrore, po ashtu edhe është një vend do të thotë kyç në mes të Ballkanit që tani edhe tutje edhe autostradat që bënë mendoj që në këtë drejtim nëse dim të shfrytëzojmë, jemi një vend shumë i përshtatshëm që një vend shumë atraktiv që të bëhet gjitha lëvizja e maunë thotë në Ballkanin perëndimor. Po mirë, a janë të interesuar bashkëdhetarët që të hapin biznese në vendlindje? Kam një bindje që secili bashkëdhetar duke folë edhe privatisht me ta në biseda të lira, secili është interesuar duke mos i përveçuar të emra të caktuar që vazhdimisht interesohen dhe pse nuk po e bëjnë një gjë të tillë? Pse nuk po investojnë në vendin tonë? Është për të ardhur keq që dëgjojmë institucionet të bëjnë thirrje vazhdimisht për një gjë të tillë. Hapja e Kosovës ndaj botës dhe Bashkimit Evropian dhe kur i kem të gjithë këto thotë nga në momentet e caktuara na bën dëm sepse nga Kosova vazhdimisht përcillen raporte përmes ambasadave të huaja ose shërbime të caktuara në pozitive ose negative Kosovën ende thotë e shohin si një pikë të zezë që ende thotë ka vend për të përmirësuar nga ona ligjore sepse gjithmonë është frika përderisa Bashkimi Evropian ne nuk na jep dritën e gjallë për liberalizim për shkak të korrupsionit të lartë, aja do të krijon një frikë do të edhe të bashkëdhetarët tanë sepse asnjë njeri nuk është i gatshëm, pa marrë parasysh dëshirën e tij nuk është i gatshëm, do thotë që ndjersën e vet do thotë ta hodhë dikon pa e ditur që s'pako që ti llogarit thotë kthimin e atij investimi, por në këtë drejtim tani tutje nëse më lejohet mendoj që me që tash potencialisht vendi mund të shkojnë zgjedhje vetëm pritet thotë seanca ardhshme thotë që të shpërndohet kuvendit dhe të caktohet data, mendoj që edhe pse ka një reflektim të subjektit politike, mendoj që do të edhe një reflektim edhe më i madh që të jepet hapësirë diasporës nëse më lejohet s'pako le të jetë mendim personal që përderisa minoritetet kanë vende të rezervuara, që shumë pak ndoshta kanë kontribuar në gjitha proceset e Kosovës në krahasim me diasporën,
mendoj që diaspora gjithsesi duhet i ketë së paku 5 vende të rezervuara që ata të konkurrojnë vetëm si diasporë, cilë do që mund me arrit për me hynë parlament me qenë vende të rezervuara të diasporës e para. Mendoj që do përfaqësimi i diasporës paku me 5 deputet në Republikën e Kosovës, sepse kur thuhet që dikun rreth 800.000 qytetarë janë jashtë vendit, mendoj që edhe më shumë i bie që të kenë përfaqësim diaspora, po spaku ti kenë 5% për shkak se po ngarkohet shumë edhe legislative për shkak të minoritetit, po ashtu vende të rezervuara të serve. Mendoj spaku 5 deputet e meritojnë diasporë të kenë në kuvend, po ashtu edhe qeveria e ardhshme, do thotë Mustafë përsëris do të ketë një strategjia numër 1 do të jetë krijimi i ambientit për diasporën do të kthehen në investimet nga ana të bërit biznes, sepse është shumë e rëndë thuash që edhe Banka Qendrore vetë do të ka dhënë raporte që ka një pjesë të madhe që diaspora do të i marrin të hollat e tyre të deponuara, që ato të deponuara shumë pak do t'ju kthejnë atyre në investime, aja do të thotë interes i depozitës që ka një vlerë shumë të vogël, që gjithsesi edhe gjithnjë do thotë parimet ekonomike dhe teoritë ekonomike thrasin që do thotë të kthehet në investim, sepse investim përveç që thotë ndikon në bruto produktin, po ashtu ndikon edhe në punësimin dhe mirëqenien thotë e qytetarëve ku jetojnë. Po, gjithashtu e përmendet më herët që po shpenzohen kudo, ku konkretisht më shumë po shpenzojnë diaspora në vendin tonë? Është për të ardhur keq do të ndoshta ajo përveç do të investojnë në momentet saktuara që secili nga ana e diasporës vlerëson ta ketë një kulum mbi kokë ku do të vjen. Pjesën më të madhe po e shpenzojnë përveç shpenzimit ditor, po mendoj që pjesa e ahenjë do të në dasma është mendoj diçka vlerësoj që është diçka e tepërt, sepse ato shumë pak ndikojnë në përmirësimin ekonomik, përveç ato hotele, nëse më me thonë që i shfrytëzojnë ato përfitojnë, diçka më shumë nuk vlerësoj, edhe pse nga ona si mendoj që edhe hotelet nuk kanë reflektuar komedisën në Kosovë, sepse Kosova nga ona e turizmit mund të llogarisë që si Kosovë ka të hyra, jo ka të hyra, po nga ona turizmit është turizmi malor Kosova që mund të vlerësohet, po nuk mund të thuar që Kosova gjithë këto hotele të kenë punë në Kosovë, në kur janë afër metropolën, nëse mund është me thonë afër qytetit në Kosovë që është diçka pa kuptim nga ona ekonomike, sepse zakonisht pushimore dhe këto janë në periferi të qytetit, punën më të madhe po e bën përgjithësi këto afër hotelet dhe këto sallonet, hapësirat e mëdha që vetëm përgjithësi këto afër ahenjë, disko ndryshme, dhe këtë që nga ona ekonomike kjo nuk ka një hapësirë ose një vend që mund të krenohet. Por që shumë para po shpenzohen aty. Po gjithsesi edhe më rëndë është që të zakonisht po bëhen në pjesën e vendshme do thotë, që edhe inspektorët e ATK-s përgjithësi janë të fijet në momentet e caktuara vetëm shkojnë formalitet, që thotë edhe ato po vetë fundit kanë qenë të angazhuar vazhdimisht në këtë. Uroj që të jenë më të angazhuar sepse unë jam për më punu secili biznes, por për atë që po në do të deklaron sepse më që e shfrytëzon këtë vend dhe e shfrytëzon gjitha të mirat e shtetit, secili biznes do të ketë shumë qartë që jo vetëm në Kosovë, por kudo që vepron si biznes, je i obliguar që të përgjigjesh gjitha tatimet që në fuqi. Që në këtë drejtim ende kemi do thotë një evazion fiskal që pa marrë parasysh që mund të deklarohet ATK-ja ose të ngjashmet që janë aktiv, po mendoj që Kosova ende është larg nga ona e shërbimit financiar, nga ona shtetërore që të jenë në shumë vigjilent nga ona e zhvacëve të vendit, sepse ka do thotë evazion fiskal do thotë duke mos e llogarit edhe veri në Kosovë që ajo është i pak kontrolluar, po edhe për brenda ka evazion fiskal. Dhe nga kjo që po thoni ju lidhur me shpenzimet të bashkëdhetarëve tanë në vendin ton, sa realisht po ndihmohet direkt buxheti i Kosovës nga të hyrat prej tyre? Po
ato do thotë me shpenzimet e tyre mendoj që do thotë ndikojnë do thotë në fuqizimin e biznesit në përgjithësi në tregti. Dhe ato bizneset të tregtisë ato reflektojnë do thotë me ngritjen e tatimit që bën do thotë nga në nivel të buxhetit dhe e vetmi argument që mund të deklarojmë dhe që mund të kemi do thotë shifër të saktë është kjo pjesë. Një herë është edhe rrugë vetme. Po nëpërmjet nuk faturimeve. Përmes kalkulimeve nuk kem do thotë një mundësi tjetër që mund ta llogarisë vetëm kjo pjesë, do thotë. Mund ndoshta në momente të caktuara bën holumtime, po ato janë do thotë shumë të marginalizuara që do thotë nuk është një tregues real, përveç do thotë anës së deklarimit financiar të biznesit, ose eventualisht ngritja e punësimit në nivel të Kosovës, po ashtu edhe mund të jetë një për shembull vitet e muajit e verës, që prej maj, qershor, korrik, gosht mund të reflektojnë që sa ka pas ngritje të punësimit dhe t'ia lëm meritën kushtimisht diasporës. Vetëm kjo mund të jetë si një argument ekonomik. Pas zakonisht 3 muaj euro i treti vitit mund të reflektojmë më shumë. Zakonisht edhe në i treti sepse kjo kohë pse tash do thotë është të ndodh shpenzimi, ende do thotë nuk është bërë në fakt për llogaritja. Do të mundet me dalë ka shtatore do thotë raporti i tremëjorit të tretë se si çfarë trendi kemi pas do thotë të shpenzime një herë nga ana diaspora, por një herë do thotë edhe ndikimin edhe në ngritje ekonomike të vendit. Bashkëpunëtarët tanë përveç se vinë në Kosovë shkojnë edhe në Shqipëri dhe në vende tjera për të vazhduar në pjesë të pushimit. Po, gjithsesi, unë mendoj që diaspora e Kosovës përveç që po amon gjallë Kosovën, një herë po amon gjallë edhe Shqipërinë, edhe pse Shqipëria është për të ardhur keq, ende do thotë nuk ka treguar jo pjesën anës nacionale, thotë që jemi do të dy popull në dy shtete, por mendoj që s'po nga ana e interesit ekonomik. S'po le të na trajton si qytetar dhe si turista që shkon i bën pushimet e tjera, më së shumë në diasporës që ende ata njerëz nuk kanë vëdësuar në këtë drejtim, që për veten e tyre se tek e fundit dhe ti si një pushues e gjen ku është do thotë ambienti më i mirë dhe ndryshon destinacionin. Por është për të ardhur keq që Shqipëria ende në këtë drejtim përkundër kushtet që ka shumë të favorshme për pushimet, do thotë pjesën e Bregdetit, ende Shqipëria nuk ka reflektuar me një farë mënyrë mos ta banalizoj dhe mos ta barazoj do thotë me shtetin e Serbisë, por me taksën do thotë që ka vendosur në rrugën e Kombit. Po ashtu edhe me disa reflektime të njerëzve ekstremistë atje në Shqipëri, mendoj që ka kriju një dozë të frikës të qytetarëve të Kosovës që të mendojnë atë shkojnë apo jo në Shqipëri, që edhe vetë kanë deklaruar që ka pas një rënje të interesimit të pushuesve kosovar, sepse mundet edhe të vite ta përvon, por jo në pafundësi dhe ti gjithmonë ta kesh atë dozën e frikës, e mikpritis jotë ngra, do thotë aty ku shkon. Është për të ardhur keq që unë mos ta përsëris jo për ne si pushues, por për vetveten e tyre që ajo do të ishte shumë pozitive në të hyrat buxhetore të shtetit shqiptar. Ne të flasim edhe për çështje tjera, tani shikues në rror, ne do të shkëputemi për pak çaste, vazhdoni të qëndroni edhe me temën e. Vazhdojmë të shikues të nderuar, jeni me këndin e diskutimit në pjesën e dytë të emisionit, do vazhdojmë të flasim me doktor Mustafë Kadriaj, ekonomist, lidhur me diasporën dhe investimet dhe ndikimi i diasporës në buxhetin e Kosovës. Zotër Kadriaj, përmendët më herët që diaspora janë të interesuar që të bëjnë investime në vendin tonë nga buxheti i tyre, por çka konkretisht ata kërkojnë nga vendi ynë, nga shteti ynë? Çka do duhej njëkohësisht edhe shteti të bënte konkretisht që ata të bindën që të vinë edhe të investojnë në vendin tonë? Mos të përsëris është pjesë ana ligjore, siguria, po ashtu infrastruktura teknike,
që e krijon një ambient të ngrohtë që secili investitor, pa marrë parasysh, po në këtë rast më që po flasim për diasporën, në këtë drejtim, po ashtu edhe përveç kësaj Kosova do të mendoj dhe të vlerësoj se në cilat lami ekonomike të investohet dhe interesimi i diasporës cili janë në cilat investime, sepse ti mundesh me bën një strategji por është problemi që diaspora sa është e gatshme dhe sa është e përgatitur për ato investime që në këtë drejtim do të ishte dashur që qeveria e Kosovës në bashkëpunim me fakultetet e caktuara, po ashtu në bashkëpunim edhe me diasporën të marrin konferenca shkencore të vlerësojnë njerëzit ekspert, njerëz të çështje të caktuara që të vlerësojnë si ta bëjnë një strategji, kur flas strategji spoko për 15 vite, që cili do kryeministër që vije mund të ketë ndryshimin kozmetik, por ai trungu i strategjisë nuk do të ndryshojë sepse kjo e mbyti vendit që nga mbas luftës. Sicili kryeministër, sicila qeveri që vjen krejt çka ka ndërtu tjetër tenton ta prish apo ta injoron duke tentuar që të ketë ide të veta, por më në një mandat që asnjë nuk peçon mandatin deri në fund, më në 2 vite, viti i parë konsolidim, viti i dytë po tentohet bëhet diçka dhe në fund 10 vitit ose viti i tretë vetëm po shkohet në zgjedhje, që në këtë drejtim do ta kenë qartë secili burrshtetës, nëse tentojnë më të vërtetë të bëhen burrshtetës, le ta lënë anash populizmin, por të mendojnë tamam për të mirën e vendit, që vendi të bëhet konkurrent në nivel rajonal dhe ndërkombëtar, sepse me disa veprime që i bën ato legislativi, po ashtu ekzekutivi, është shumë e rëndë kur edhe mes cilët e kanë prokuror Kosovën në të gjitha proceset, po ashtu në shtet ndërtim dhe në njohjen e pavarësisë të mendohet se çka do të bëhet me këtë projekt, nëse është Kosova projekt, ose me këtë vend që ka shpollur pavarësinë, të mendohet se çka do të bëjmë me të apo gabum apo jo që Kosova sa të shtet, kjo do t'ja vendosin vetës gishtin kokës që çka do të bëhet, sepse nuk mund të tolerojmë në vazhdimsi me këto deklarata të nivel kombëtar, nivel nacionalist që më të vërtet realiteti ballkanik dhe mentaliteti ballkanik ende po i ngëlltit, që kjo për të mirën e vendit nuk reflekton mirë, sepse ti je një patriot kur ti je i gatshëm me bisedu, me bashkëpunu me të gjitha vendet e rajonit, pa marrë parasysh raportet historike ose politike me atë vend ose me cilin vend, që por ti do të gjithsesi të jesh pragmatik, i gatshëm, do thotë edhe për vendosje sanksione, po edhe i gatshëm edhe për reflektim, sepse kur edhe superfuqitë e mëdha në momente të caktuara binë në bisedim, sepse globalizimi nuk ta lejon ti me bën një ekonomi vetëm në vetvete nacionale, sepse spoku konsumatori e kërkon një produkt dhe një vende të caktuar që ti si shtet ose ndërhyrje në ekonomi do të ishte e gabuar nëse tentohet në këtë drejtim. Ndërhyrja në ekonomi do të ishte në përkrahjen e ekonomisë dhe biznesit, jo do të në bllokimin ekonomik. Po, dhe i rikthemi sërish çështjes së investimit të diasporës. Ju si ekonomist apo edhe kolegët tuaj keni bërë ndonjë vlerësim se çka ka nevojë Kosova që të investohet dhe këtë do ta bënin më mirë bashkëdhetarët, biznesmenët nga diaspora? Unë mendoj që e para do të cila është Kosova ka do të atë fuqinë ekonomike që unë edhe kam mbrojtur disertacion nga ana pasurive nëntoksore. Mos e lëm të pasuritë vetëm si një mit ekonomik që kemi pas krenari për ato pasuri, por që t'i kthejmë më të vërtetë në zhvillim ekonomik, sepse edhe energjia elektrike e kemi një thëngjell të gatshëm që jem aq fuqi që mund ta furnizojmë energji elektrike edhe rajonin ndoshta edhe më gjerë, po ashtu edhe pasuritë nëntoksore, që për pjesën e pasurive nëntoksore më të vërtetë duhet të tentohet të gjinë investitor nga jashtë që oroj që të ketë të bashkëdhetarë tanë që kanë asi fuqi ekonomike që të investojnë në këtë pjesë. Po ashtu do të mbas kësaj do të fillon pjesa e bujqësisë, e cila është shumë e nevojshme, që ka ende vend këtu në këtë drejtim bërë nga ana bujqësisë ka filluar, po ende ka vend që të punohet, edhe tani në fund do të fillohet të ketë të kushtohet rëndësi tregtisë dhe shërbimit, që për fat jo të mirë, po ta sheh realitetin në Kosovë është këtë kundërta. Këtu ka do të thotë një zhvillim
dy biznesit, shërbimi dhe tregtia, ndërsa pjesa prodhimit dhe po ashtu pjesa industriale është më shumë bazdore. Që kjo nuk është premtuese për një vend i cili mendon të ketë një stabilitet ekonomik. Që në këtë drejtim do t'ju ofrohet, do t'ju vendoset në letër diasporës cilat pjesë ekonomike ato tentojnë të investojnë dhe ne si shtet dhe si qeveri jashtme kush do të vijë dhe të jenë në dispozicion të përkrahjes së diasporës. Spoko mendoj që si investimi i huaj do thotë ne nuk mund t'i ndajmë ka do që vija, por spoko thotë diaspora ta ketë një hapësirë shumë të ngratë që të jetë të gatshme të investojnë në Kosovë. Dhe në këtë drejtim ato duhet të bëheshin fushata sensibilizuese, të bëheshin thirrjet për diasporën që të investojnë në vendin tonë dhe ku të investojnë? Përveç disa kampanjave që ka rënë të shoh, eventualisht edhe subjektet politike ndoshta tani mund të bëjnë kampanjën e tyre politike dhe në fushat, por diçka konkrete nuk mendoj diçka që ka pas që gjithmonë ka mbet në hijen e problemeve politike dhe të ngjashme në Kosovë. Duhet të bëhet diçka më konkrete. Po në mendoj që diaspora në këtë drejtim do të dëshirojë të ishte shumë aktive dhe të ishte shumë e qartë në kërkesën që cili do lider që tenton të kërkon votën nga diaspora ta ketë qartë. Nëse nuk ke do të thotë si diaspor, spoko 5 vende në Parlamentin e Kosovës dhe të ke do të thotë ambient ligjor dhe sigurisht që diaspora të investojnë në Kosovë, do thotë pse do të thotë një të pritet ose të mirë pritet një lider, X lideri i Kosovës do të thotë pritet nga bashkëdhëtarët në vende ku ata jetojnë dhe veprojnë. Do të jetë shumë e qartë. Jo do të thotë shkojmë me ato inatët klasike, por të jem shumë konkret. Do të diaspora në këtë drejtim do të jetë shumë e qartë. Cili do të jetë premtues, sikur që ishte rasti që mbeti dhe kemi qenë dhe kemi biseduar rastin kur ishte do të grevat në arsim. Kur e vendos firmën që ke premtuar, do të e rrëmbas. Edhe secili lider, secili subjekt politik do të që i premton edhe diasporës duhet të vendosin letër. Dhe kjo do të është shumë normale në këtë drejtim, që në këtë drejtim diaspora do të jetë shumë suqel, shumë vigjilente, që do të jetë shumë e qartë që tani tuti mendoj që më shumë se çdo kush e meriton diaspora do të ketë një përfaqësim në parlament dhe mendoj që ata kanë reflektim edhe se përgjithësi dhe deputetët më shumë pëllujnë rolin e numrit se sa të ideve, në që edhe në këtë rast do të gjithmonë do të edhe në pjesën politike do të mund momentet caktuara që të kenë vlera ata 5 deputet që një koalicion qeverisës do të gjithsesi të pranojë do të ato kërkesat e tyre. Po, kalojm tek një çështje tjetër gjatë kësaj periudhës së verës patëm edhe shumë aksidente që gjatë këtyre aksidenteve kanë qenë të përfshira dhe veturat nga jashtë vendit. Pse mendoni se nuk kanë efekt thirrjet e vazhdueshme nga institucionet për ngasje më të qetë? Ndoshta këtë pjesë do të thotë si ekonomist nuk di sa jam kompetent, por gjithsesi po mendimin dhe komentin do ta jap gjithsesi, por po flas për dallim në gjitha viteve tjera. Mendoj se këtë vit ajo ngarkesa në komunikacion edhe pa diasporën ka qenë. Po ashtu edhe aksidentet edhe pa diasporën kanë qenë, spoko në këtë drejtim do të mos t'i akuzojmë në mënyrë pa drejt diasporën sepse kemi pas edhe aksidente dhe ngarkesë të komunikacionit në mënyrë të vazhdueshme dhe po kemi vazhdimisht. Dhe po ashtu ndoshta edhe pjesëmarrja në aksidente mendoj që diasporës për dallim në viteve tjera nuk mendoj që ka qenë më e vogël krahasim me vitet e tjera sepse po kemi ne do të thotë po ka do të komunikacionin në Kosovë vazhdimisht do të aksidente me fatalitet për fat keq. Por kjo është si rezultat do të i shpejtësisë të madhe që i ngat secili. Pa kjo vlen për të gjithë jo. Për të gjithë do të kjo është diçka që nuk do të caktojë me njerëz të caktuar sepse është e padrejtë. Është marginalizimi apo ti marrëm tash vetëm diasporën thotë mendoj që e bëjmë do thotë një padrejsi ndaj tyre sepse edhe vetë qytetarët që në rezident nuk janë të vetëdijshëm ende në këtë drejtim. Po, dhe në anën tjetër pritjet e gjata në pikat kufitare kanë qenë edhe si vjet dhe pse sipas jush po ndodhin këto pritje dhe kjo po ndodh çdo vit, nuk po ndryshon gjendja.
Tash këto do të gjithsesi do të ta merr barën të qeveria në ikje që në vend që Kosova për këto 2 vite ta përmirëson ambientin dhe raportet me shtetet e rajonit, Kosova ende po përmes të aty në ideve populiste që vetëm të kemë tonë një mbështetje të popullit me disa ide kështu nacionaliste që nga ana ekonomike deri në moment se këtu ka taksa ka pas një ndikim ekonomik pozitiv, por në momentet caktuar përderisa ti e prish ambientin politik dhe diplomatik të Kosovës, edhe me miqt të Kosovës, në këtë drejtim ti nuk je lider nëse ti nuk e tërheq taksën. Dhe në këtë drejtim mendoj që në vendet që Kosova të reflektojë dhe të krijon raporte më të mira dhe që më shumë të po e pëson diaspora si rezultat i këtyre raporteve Kosovë-Serbi dhe Serbia në vazhdimsi po tenton që ti maltreton qytetarët e Kosovës, që portarët keq edhe vetë ona institucionale e Kosovës në doganet, zyrtarët doganor nuk e di pse aq shumë ka kontrolla nga ana e diasporës që pak a shumë nëse këta kanë, nëse shteti i Kosovës ka shërbime informative dhe njerëz që mirën me atë punë, mendoj që do të dihet se kush mund të qenë i rrezikshëm, sepse ai që vije me familje, ai do të më spoku do të ka një rrezik për këtë vend potencialisht mendoj. Që ai vetëm mund të sjellë të mira ekonomike më spoku diçka të këqija, që në këtë drejtim do të jenë shumë vigjilant institucionet tona që mos bëjnë ngarkesa burokratike sepse po i eritojnë, sepse është shumë rëndë të pret me familje. Mendoni se është rrezik që sidomos gjeneratat e reja të fillojnë të mendojnë ndryshe, pra të mos vinë më në Kosovë. Nëse në vazhdimsi do të kemi një keq qeverisje, do të pse të mendojnë ata? Se në këtë drejtim, unë mendoj që nuk ka diasporë më shpirtërore, më altruiste se sa në diasporë shqiptare. Dhe përkundër kushtet do këta. Dhe të jem në mesin e vendeve të pakta dhe në vendin e 5 vendeve nivel botëror që kemë diasporën më të fuqishme kemë. Dhe ne do të thotë asnjë potencial ekonomik nuk po dim ta menaxhojmë. Dhe në këtë drejtim do të edhe qytetari i Kosovës do të përkra ato subjekte politike të cilat janë të hapur për bashkëpunim, sepse shumë letër se cilët do të ketë ide nacionaliste dhe ta bllokojnë vetvete. Kryeministri i jashtëm, përveç strategjisë ekonomike, mendoj që e dyta do të reflektoj në heqjen e taksës dhe në dhënia hapësirë bisedimeve, sepse nuk jemi aq komod që ne të luajmë këto superfuqi botërore, sepse kur edhe këto procese kemi së rezultati tyre. Dhe tash në këtë rast, ne ju shesu mend atyre, kjo është e pakuptim, nuk ka logjik. Mendoni gjithë kjo ka reflektuar sidomos në pikat kufitare? Për të hyrë dhe për të kaluar bashkëpunëtarët tanë? Sepse Serbia do thotë ka tentuar që të hakmirët në këtë drejtim dhe kemi pas raste edhe nga ona e bashkëpunëtarëve që kanë vitin e kaluar dhe vitin më herët ka pasur prikje të gjata. Gjithsesi, po tani edhe një argument më shumë e ka Serbia. Një argument më shumë që po marr parasysh që ajo ka qenë pa drejtë ndaj neve, mendoj që mos heqja e taksës do tash edhe kjo qeveri në ikje, po ashtu edhe shkurja në zgjedhje, krijimi i qeverisë së ardhshme, mendoj që fundi i vitit më sigurt të mendoj që janari i vitit ardhshëm kemi pas qeveri. Sepse na më tash jemi bën imon edhe ndaj ngërçe politike. Po të mund ta merrni në mend tash cili do që vije si mandatari i qeverisë sa problemet kemi pas. Kështu që kjo po vazhdon kjo taks që na shtan në kuptimin e drejtë dhe të parën dhe ndikon negativisht nga ana e dëmtimit të fshinit verior Serbisë. Po nga ana procesit të Kosovës dhe të Kosovës edhe pi humbin komplet vjesht edhe fillimi i vitit tashëm. Sepse krijimi i qeverisë nëse bën në janar, konsolidimi ti merr edhe 2 muaj ditë. Do thotë deri në mars vitit tashëm nuk kemi pas një qeveri stabile, cilat funksionale që të mendoj të thotë për të mirën në vend nga ana ekonomike, po ashtu edhe politike. Shpresojmë që bashkëpunëtarët të vinë vazhdimisht në vendin tonë. Të jemi edhe ne që i presim më mirë ata.
Probleme vetëm nga ana institucione tona dhe ne si qytetarë dhe sa reflektojmë, sepse Mustafë përsëris kemi një diasporë të mrekullueshme cila ka ndikuar gjithmonë pozitivisht në gjitha proceset. I falenderoj shumë që ishit në emision. Faleminderit. Shikues nderuar, kjo ishte biseda e sotme për emisionin Këndi diskutimit. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.